Jemi këtu, mbaroi procesi votimit në Bashkim Fier, në degën e Partisë Demokratike të Fierit, po kështu mbaroi edhe në Patos, në Mallakaste dhe në Roskovec. Dega e Fierit ka rreth 3000 antar aktiv, nisur kjo nga numri antarëve aktiv që kishim në zgjedhjet në qershor të 2021-shit, kur zgjedhur Basha kryetar. Në 3000 antar aktiv, sot kanë marrur pjesë në procesin e votimit 2437 antar. Nga këta, 2413 kanë votuar pro shkarkimit të Lulzim Bashës nga kryetari i Partisë Demokratike. 6 kanë qenë kundër, 18 vota të pavlefshme. Dega e Patosit, në 1087 antar aktiv, votuan 682, morën pjesë, pro kanë votuar 679, të pavlefshme 3 fletë votimi. Dega e Mallakastrës, 700 antar aktiv, si pas informacioneve që kemi, votuan 356, pro 354, 2 kundër. Roskovec, në 600 antar gjisej, votuan 375, 371 kanë votuar pro, 2 kundër, 2 të pavlefshme. Ky është rezultati i këtyre degëve. Mund të them këtu për problematikën që kishim sot me njësin vendore Cakran, ku pati një incident me policinë bashkiake, ku dolin ndërprerën procesin e votimit rreth 2 orë, pati një hallakatje të gjithë antarëve për të gjetur qendrën përsëri të votimit dhe patëm një rënje të numrit të antarëve që morën pjesë në procesin e votimit. Gjithsesi, është e rëndësishme për të këtë kushtuar një rëndësi të veçantë edhe punës e listave, pasi kemi hasur një vështirësi shumë të madhe me listat e antarëve të Partisë Demokratike, për arsye se në Fier me shpërthimin që i bën derës dhe uzurpimin e zyrave, kanë ndryshuar gjithë listat, emrat e antarëve, gjithsesi antarët erdhën vetë këtu dhe u prezantuan me kartë identiteti, me numër, me kartën e antarësisë Partisë Demokratike dhe vazhdoi procesi rregull siç e pat. Kjo tregon që Dega e Fierit ka një pjesëmarrje rreth 81% në atje dhe votimi dhe rrëth 99% kanë votuar pro shkarkimit të Bashës, ose më sakt ratifikimit të vendimit numër 6 të kuvendit kombëtar, ku shkarkoi Lulzim Bashën me votat dërmuese të delegatëve. Keni frikë se do të përballeni me shifrat të tjera për sa i përket edhe kongresit që u zhvillua sot? Shiko, frikën në fakt duhet ta ketë kuvendi i sotëm, i ashtuquajtur i kuvend. Unë nuk marë përsi për të komentoj për gjithë Shqiprinë, po për Degën e Fierit paktën jam i sigur 100% për ta komentuar. Kanë gënyer në mënyrë të paturpshme për pjesëmarrjen në kuvend të delegatëve të Fierit. Është një numër shumë i vogël pjesëmarrësisht të delegatëve, për arsye se ju jeni vetë dëshmitar që delegatët e Fierit kanë qenë të gjithë sot tu, për arsye se delegatët janë kryetarët e seksioneve që kanë mobilizuar gjithë antarët e seksioneve për të qenë votues, delegatët janë kryetarët dhe sekretarët e grup seksioneve që kanë mobilizuar përsëri antarët për të qenë këtu dhe antarët e kryesisë. Dhe në 50 kryetarë grup seksionesh kanë munguar vetëm 5 prej tyre dhe në 50 sekretarë grup seksionesh kanë munguar vetëm 3 prej tyre. Ndër kryetarët e seksioneve kanë munguar vetëm 20 prej tyre dhe bëni llogarinë vetë në qoftë se edhe këta kanë qenë pjesë e kuvendit të sotëm që ka mbajtur Lulzim Basha dhe Gaz Bardhi. Faleminderit.